Antarët e Komisionit të Barazisë Gjinore dhe Mirëqenies Sociale të Këshillit Bashkiak Durrës janë mbledhur para ditën e sotme në ambientet e Këshillit Bashkiak pranë bashkisë. Përfaqësuesja Klementina Meçi ka dhënë një deklaratë për mediat ku bëhet me dije reduktimi i tarifës së regjistrimit në institucionet e arsimit parashkollor, kopshte dhe çerdhe për shtresat në nevojë që përfshihen në Bashkinë Durrës. Njëkohësisht janë specifikuar edhe kategoritë përfituese të cilat duhet të interesohen për informacion të mëtejshëm dhe plotësim të dokumentacionit. Komisioni Barazisë Gjinore dhe Mirëqenies Sociale i Këshillit Bashkiak Durrës me përfaqësues antarët Klementina Meçi, Petrit Ismailati, Jolanda Mustafaraj, Adriana Atellari dhe Esmeralda Zeraj njofton si më poshtë. Këshilli Bashkiak Durrës, me anë të vendimeve të marra përkatësisht mbi disa shtesa dhe ndryshime të VKB-s numër 569 datë 22/12/2018, i ndryshuar me VKB numër 45 datë 29/5/2020 për sistemin e taksave dhe tarifa vendore në qytetin e Durrësit, në lidhje me reduktimin e detyrimit mujor dhe shërbimeve pa pagesë për kategoritë në nevojë, njofton banorët e Bashkisë Durrës dhe ata të njësisë administrative për përfitimin e reduktimit të tarifës së regjistrimit të fëmijëve në institucionet e arsimit parashkollor, kopshte dhe çerdha. Njoftojmë se sipas vendimarrjes së Këshillit Bashkiak, shtresat në nevojë që përfitojnë reduktimin e tarifës për regjistrim në arsimin parashkollor në kopshte paraqiten sipas kategorive të moposhtme. Familjet të cilat trajtohen në ndihmë ekonomike të përjashtohen nga detyrimi mujor. Familjet me binjake larg paguajnë vetëm për njërin fëmijë. Familjet që kanë një prind invalid me komision mjeko-ligjor dhe tjetrin të papunë përfitojnë 50% reduktim nga detyrimi mujor. Fëmijët e vajzave nëna, sipas statusit të në regjistrat e gjendjes civile, përfitojnë gjithashtu 50% reduktim nga detyrimi mujor. Familjet ku vetë fëmija që ndjek institucionet arsimore parashkullore është me aftësi të kufizuar, të vërtetuar me komision mjeko-ligjor, përfitojnë 50% reduktim nga detyrimi mujor, dhe fëmijët e komunitetit rom dhe egjiptian përfitojnë 50% reduktim nga detyrimi mujor. Kategoritë e mosipërme që kanë përfituar deri më tani janë 20 fëmijë nga çerdhe dhe 60 fëmijë nga kopshtet. Ftojmë kategoritë përfituese si mosipër që të interesohen për informacion të mëtejshëm dhe plotësim të dokumentacionit të nevojshëm për regjistrim të fëmijëve sipas këtyre lehtësimeve pranë kopshteve që i korrespondojnë vendbanimit të tyre.